Në datën 17 maj në Shqipëri, një sulm i rënd u krye ndaj kulturës, demokracisë dhe shtetit të së drejtës. Në kontekstin e veçantë të pandemisë së COVID-19 dhe pasi izolimit po i vinte fundi, autoritetet bashkiake të Tiranës morën një vendim brutal për të shkatëruar në orët e para të mëngjesit Teatrin Kombëtar të Tiranës, deri atëherë e zënë nga shumë artistë, intelektual dhe përfaqësues të shoqërisë civile, të cilët kanë qenë duke luftuar për mbrojtjen e saj për shumë vite, disa prej të cilëve u arrestuan. Edhe pse ky teatër, ndërtuar 80 vite më parë, kishte nevojë për të restauruar, ishte pjesë e trashëgimisë së Shqipërisë, dëshmitar i historisë së Shqipërisë, plagëve të saj, i ndërtuar gjatë pushtimit italian, ai u shndërrua në vitet e fundit të historisë së vendit, si një parajsë lirisë, shprehjes dhe jetës kulturore. Duhet të kujtojmë që ishte njohur si një nga 7 sitet më të rrezikuara në Europë nga organizata jo qeveritare trashëgimisë Europa Nostra, gjatë këtij viti, më 24 mars. Autoritetet shqiptare argumentuan se teatri do të rindërtohej si pjesë e projektit të ri urban, pa marrë në konsiderat vlerat e tij historike dhe kulturore. Dhe mbi të gjitha, pas një dialog me popullsinë, grupet e interesuara të trashëgimisë dhe botën e kulturës, dialog i cili u kërkua nga komisioniera Gabriel disa ditë përpara shembjes. Vlerat europiane duhet të mbrohen dhe shpërndahen në të gjithë kontinentin, prandaj ne bëjmë thirrje për një vëmendje të shtuar ndaj trajtimit të trashëgimisë kulturore në Shqipëri. Ne si anëtar të Parlamentit Europian ju kërkojmë të shprehni një pozicion të qartë të Bashkimit Europian mbi këtë çështje, fillimisht duke dënuar shkatërimin e këtij siti kulturor dhe në marrëdhëniet me shtetet tona fqinje të promovoni një politikë që respekton trashëgiminë